sa i përket planit 6 pikësh, ajo që është rëndësishme nuk është temë pra ky plan, është temë ndryshimi i qëndrimit të kryeministrit të vendit në mënyrë rëndësore. Pra sot kemi një situatë tre, sot kemi një angazhim tre në dialog pikërisht të kryeministrit edhe të partnerëve të tij për themelimin e asaj që dje quaj Zetnica, e që ne e quenim asociacioni. Pra sot kryeministri Kosovës ka hynë një agjend me themelu një institucion të tillë. Kryeministri ka marrë drejtim, unë besoj që edhe vetë vizita e zotit Lajçak është pikërisht në vazhdim në këtij angazhimi të kryeministrit për themelimin e asociacionit. Ju e dini që asnjëherë nuk kemi njoftuar çon nga kryeministri, çon nga aktet të tjerë për temat e këtyre takimeve, mirë po fakti që tash mas prezantimit ditën e ajt të kryeministrit për themelimin e Zetnicës, tashmë kemi edhe një angazhim të ri të Bashkimit Evropian në këtë drejtim. Sa i përket kushteve, kryeministri ka prezantuar disa kushte të veta të cilat do të jenë për diskutim në tavolinë. Dhe siç është tërheq nga kjo pikë mjaft e rëndësishme për themelimin e Zetnicës që deri di ishte kundër, unë besoj që kjo nuk e ka problem më tërheq për cilës do pikë që ka prezantuar në adit në seancën e Kosovës, në seancën e Kuvendit të Kosovës. Kjo nuk e ka problem që nesër prapë gjitha këto kushte ti rinegocioj, ti riformuloj edhe të vjen një situatë të re ku pra, siç duket, ka marrë drejtim me çfarë themeloj Zetnicën.